toma, viene, viejo. Y cuando usa por fin de dientes. Yo com dos tomas minutitos a de bof en ahí live para que tú ahora de el Dalian bueno nervios me harás que te va a Dalian above. Just live over is it that I'm doing sure live off sure. Shumë i qartë jena dhe jena dhe isha Allah na i fiture. Si me kon hajvore. Pingu më kam shkën mirë si me kon qitore. Ju kam dësë thamat mirit klosis. Jo, Bob, kërkosh. Bob, është kë... Vetë i këmë shkuru. A, K, D, E. Vetë ishë në... Nëjësë... Në këshuj. Nëjësë Dorian, zë pak... Shëllës në letë lojve, Bob. Kërkoja në nër. Pak se lag, a, kështu që... Na falni të sta, që ka më të mirë në botës. O, kam lag, po, të në nëllë lojven. Të në nëllë vëllë lojven. O, jo, pëngë pës, këtë, në YouTube, po, për ma qatë të qyshë, si e kësë. Në... Në, mirë është, a? A mirë për ta qatë kështët, pa blokime. Për ta qëtë minë? Se për të një Samsung Ujë mirë Samsung Shumë mirë e ki. Po, a? Së më ka nëllë lojve, a? Që ta thë i bëmë të të në hekë? E më bëma bëma të një komentë, a? Po Bom nëse kam lag du të me nol bom Gjeta bom shild Mu shum Kena njerëza Që irë dhe bom se mu pingu më nal Po këtë një A pëta qëtë mirë atë një tu pëtëm në pre? Një Së pëta qëta kitë ku qëta? A? Dhe të këshmë dhe Klikët O, bo, mu, këtë në tëllë Këma, këma, këma Kesh, bo, bo Ja, ja, njësë ka pak mirë, tash Kura posh një tupe O, nalë një telefonat se ma thaj Ma thaj Njerës, bo, njerës Edhëm përshë, hajte, bo, hajte Bob, së po që të sëna Bob, majtë mërë Bob qa dushte. Mërë Bob qa dushte, ata këna lëqë, këne zemrës. Bob, pinë bëma që të një komend. A se më që nëna? Shuj, be. Shuj, Bob. Shuj, Bob.
lesões que eu tenho. Também tinha todos os jandetes. Vou o letbox. Tchau, já nem sei. Shun. Desgaste. Pane ni komend, o daj. Iko bo poliku mi ide po tebe. Dijam pak lak, što će mira, pasjani. Më dhëmë, kam shumë vajlej se në katastrofë, valon, djamë, s'kam që më bëhë. S'kam asë shëtë ganë, lutën e kam kërqysh, bëbë, një shëtë ganë këshë mujtë. Që bëbë kërë janë isë, që bëbë, që. Në rrath jenë, a më jenë. Aja, vëmë shumë të mishë, bëbë. Dele u bëbë për shmisë, shbërë. Po, a se hente na e sa jam ja. O, bom, na nuk po më në me bëllut që shtë. Po, te luftin kur dalë matë mirë se tamen, që ato të gjashën e. Po, që akëm të akësi ka pa ndyrë dhu pistoli api keve. Ani, shuj, bab, shuj. Qa kiti? Shuj. Ne e jorë, alla ne e se më gjih. Po, të asë lëzë me do. A, zdi, a gjoma një mu në shëtë ganën e tane. Jo mi bo me në skin cash. Jo mi me në skin cash, bo, tjetër e nërë, kome i. Me një matë mirë, bo. O, qarosh, po më do këtë poshë të lënë. Hajde, opa, poshë, mira. Bo, pëm të kaldërët. Unë e moj, bop. Anë, hajtë, ama. Hajtë, pëta bajtë qekët. Ama. Pop. Bop, janë nisin. Hajtë. Pëvi, që rëtë ka dole, tete. Që të do live stream atërijat, Bob, atë e këm pas kesh vajlesin. Kështu që Bob, ta hëllet që kemë Bob mës janis më mërzit. Nuk bënë Bob më mërzit, se pa gajrat Bob zbënë. Që thaj ke Bob, nej se do stas folle ma shumë më mirë. Dollë që ka bërë, në përsa që për tëtë që për tëtë të të rrura. Dollë që ka bërë. Bob. Hajde shku në rrath, nal, lutën, hajde, a e ki lutën në prefekt, a e ki lutën prefekt. Ama mu, bob, ama, edhe gju mi drëf, mi do pluma se jam kesh, bob. So e ki avë me dit? Gjosht, në, punu. Që bob, visit këm shok. Shoka di ulltogjit? Që ulltogjit se pëm shtjele bakan një herë. Kur për thë të rinë unë, do të që e ga bëna. Bo, së rrje të ashtë, ku. Do të që e ga bëna. E kam që të gjollin o gjithë të bo, unë e në angër. Sa të morë vesh, veç. Së po këtë zëjë, bo, me shumë se jina live. Po, së po këtë zëjë, asë me shumë, bo. Asë me shumë, atë. Bo, gjumë i duplu ma të nëjë, peta kimo me një, bo. Një e kam. Ajde, bo, pëse si e ndrit jëmë, bo. Ta karavi njerë, bo, së po ma të dënë me lu. Mu, gjithë ka me mojë të mush. O, bo, bo, nësë kam. A gjumë, na, që ka në mojë? Kam vend me mojë. Dhe mu gjithë kam vime mu e mu. Bo, bo, ne, i kam të purla, i kësha ndru me, bo. Kam të purla, bo.
Kam të purdha, po. Nikom të bandoshat, qi. Që po, kësh pak, që po, se... Po lypi, po, vëllët. A, po, men që s'po prasmi, a njës luftës, po, me po mundzaj. Mësë janë e... Po, mësë arrani me komentu. I tham shu... Ne i sem... s'kam vem për që... raket, kështu që... O, bandosha, po moj bandosha. A kini matë raketës? Nëllë të shuhim ju, valon. Pashani Allah se kam që pëtu me ta bora, shvallon nuk kam. Double pump, bo, veç edhe një pump për të mvi. Double pump për me bo. E na ja jor ma i mirë. Double pump, bo. A vdën të të bandosha? Dhe qka? O, bo, pas dhe një koment që i arat. Qka? Pas dhe një koment. Që i Po, po, që ako dërë ta i kë lajva, po. Më me thonë, a, po, jem bërshë në më që të ne kumën, sa me thonë që një. Që, po, më shënë e dhe kësh, po, më nëjësëm, harrova këtë, po, këtë mi morë, se e këqyra komentin. Pesë o metë, ma ke thuj. Po shuju. Ja ku mire për të vinë një shukë të më dhe akon të ku e mënin Dorian Gaming. Se për rënë? U t'i vel? A i natu një atë bom një... A i natu një video se të rënë? Dorian Gaming, ja ku mu akontin kësojnë atë YouTube-ës, ja ku në shkru, kësire. Thash, bo, po tu ta nuk e. Bo, pëse dhe në kry që t'loj, bo, po në du t'me ndru, më njerë, bo, pëskinin. Shqo, bo. E përni shëtë jemi për të që për të shkru. Cële be, bo? A, pedi. Pedi. A, për të temi në. O kry, bo, më sani. Një me dhe i gaming. Bo vruj, bo më që shka se te e kja kanë, bo më shku. Kujta, thaj me bo më shku. Këtha për mas pëtëm. Këtha mërë për mas. A, shumë e ka ungër, shumë e ka ungër. Bra, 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 bra. Ta shdu të spësh. O, mi ka, ma ka hup. Qaj, qaj, kushke. Po, koja. Në, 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 bo. O, lua. Mete, a nuk e, nuk e, nuk e. Një që një komisë. O, rapt, rosh pësht. Qia, rapt. Që ku rosh pësht. Po, mete, mete, mete. Dhe dhe ja u komisë ka një qenë. O, një unë i ne këmë tokë, një unë i tja komisë një qenë. Qa, po? A, palimë, se apo finë. Më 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 apo finë. Shkaj, bob. Ku është? Merë ma kortën, merë ma kortën. Kortën, merë ma pështë. E këmë që atë ku e mytës ato e të venë. Se kur... Merë lëtë, le ma do lëtë, le ma lëtë, e shko pështëm. Qa bob, mene arë, mene arë. Vëqysh... Qa bob, qa veç shkoj të marë bob... Qa... O, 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 o... Bob, veç shko pështëm marë shpejt, nga... Qa bob, qa, qa, qa... Qa bob, qa... Pësta një bob... Kej ty t'alash. Qa bob, zë t'lehu dhe shkom. Mlen i sholla... Qa bob, nga ti na... Pësta një bob... Pësta bob... Interesant, bob, interesant, o ne, o ne, bob. Që njerës mëre, li interesantin. O, rapt. Jo, jo, tashtë, jo. Qia, rapt. Pëshe pa bob farfote e këm, a pëshe farfote e këm. A pëshe farfote e këm. A pëshe farfote e këm. Vesh mi atja. Jo, fa, të shqia. O, veç, mos e e... O, rapt, o, rapt, o, fami. O, pëtut me ik. Spok. Vini shëtë gërë. Hajde, hajde, hajde. Ik, ik, që ta. Në bërë. Qere bre, ku. Në bërë. Hajde, po, që nësh?
Shoj po mos tani nes. Mos tani po vjet shoj po. O vita o. Bob, rade. Edhe pak Bob, o qa bo. O, qa bo. Chico, Jaco, Chico, Chessy, Mekon, Single. Hajde Bob, që të më shpejt të ti. Ja nisëm Bob me lojven. Shkojna. Bob, ma shumë komente, jo lutë, ma shumë komente. Jo ma pak, e jo, ta hoj lëshken, loje. Hajde, ja nisëm. Dorian? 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 Loto, Dorian? Na falë, bo, s'ko nevoj, bo, që më po nërvaz. Jeta i kohë kështë të t'ikën dinamike. S'ki që t'i bësh. Dorian Gaming, ma shumë video, komente, hej. Brav, ta o lëshken Dorian. Lëshken ta. Lëshken, atën qa lëshken. Lëshken e lëshken zemrën zbof ta o. Falem dhejre Dorian Gaming qa pas ka shi Dorian e ati akon. Atëfar qa i tha bob. I kom toni far shukët. I kom toni far shukët më mhi fa pa e shum pas ka hi. Edhe Friends, Fortnite e kam. Ska ka hi, zdi qa pas ka gjithë. Jo bob, që një farë e pa të nëzonë të luat ato e endë hima që shpe thirët. E o konë shqiptori së shkupit bob. E dhe i thash bob gjdo laj që të himu në këshyrë. Haj bob. Al-in, as din, pja rejemnin ka njerë, se të pështjallë bob, ma që do njës mo.